Kryetari i grupit parlamentar të Partisë Demokratike, Engjëlle Dali Bejaj, ka kërkuar një interpelancë urgjente me kreun e qeverisë Edi Rama. Kryeministri Rama kishte vetëm pak minuta që mbriti në kuvend, kur Ali Bejaj kërkoi interpelancë për çështjen me Gonigal, teksa shtoi se kryeministri është shkaktari i vërtet i kësaj situate në cilën ndodhet sot parlamenti. E kuptova edhe mallëngjimin e zonjës Nikolla, por shkaku i vërtet është ai aty, i drejtohet Ramës. Kemi një muaj të kërkojmë për interpelancë dhe s'gjejmë. Meqë ke ardhur, të vijojmë interpelancën urgjente që kemi kërkuar. Meqë më në fund e gjeti rrugën e parlamentit, vazhdojmë me interpelancën, tha Ali Bejaj.